Çështja me migrantët, përkatësisht kjo sfidë për qeverinë e Maqedonisë, në radhë të parë do të vlejë nga pozicioni që do të ketë Greqia me Turqinë, përkatësisht marrëveshja e Turqisë me Bashkimin Evropian dhe për fluksin e ri dhe indikacionet që kemi në lidhje me krizën me migrantët, qeveria e Republikës së Maqedonisë i propozoi Parlamentit të Maqedonisë që të zgjasë gjendjen e krizës sa i përket çështjes së migrantëve dhe sigurisht që ne kemi të koordinuar aktivitetet tona me institucionet e vendit dhe me partnerët të rajonit dhe me institucionet dhe agjencitë specializuara që kanë për objektiv çështjen e migrantëve, të azilit dhe të huajve. Jam informuar nga autoritetet evropiane, ne nuk kemi ndonjë kërkesë zyrtare, sigurisht që çështja do të analizohet dhe ne kemi dhënë prova si Maqedoni, si shtet, se për herë kemi qenë të orientuar për të koordinuar aktivitetet tona me qëllim që të menaxhojmë këtë sfidë e cila nuk është për rajonin, por më gjerë.